Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzieles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nëse hani një lugë mjalt para gjumit, të nesërme nuk do ta besoni çfarë ndodh trupit tuaj. Të konsumosh një lugë mjalt përpara gjumit mund të ofrojë disa përfitime për shëndetin dhe gjumin tuaj. Përmirësimi i cilësisë së gjumit. Mjalti stimulon prodhimin e melatoninës, një hormon i cili e ndihmon trupin të relaksohet dhe njëkohësisht të hyjë në fazat e gjumit të thellë. Rregullimi i niveleve të sheqerit në gjak. Mjalti ndihmon në stabilizimin e nivelit të sheqerit në gjak gjatë natës, duke parandaluar zgjimet e papritura. Nxitja e metabolizimit të trurit. Glukoza natyrale tek mjalti e furnizon trurin tuaj me energji gjatë gjumit, gjë e cila do t'ju ndihmojë në përmirësimin e kujtesës dhe të funksionit njohës. Mbështetja e sistemit imunitar. Mjalti ka veti antibakteriale dhe antioksiduese të cilat ndihmojnë në forcimin e imunitetit. Zbutja e kollës dhe e fytit të irrituar. Sipas ekspertëve, nëse keni kollë ose ndjeni irritim të fytit, mjalti mundet që t'ju ndihmojë në zbutjen e këtyre simptomave duke ju ndihmuar që të flini më mirë. Lëkurë e pastër. Mjalti është një antioksidant perfekt, që do të thotë se e pastron trupin tuaj nga të gjitha toksinat e ndryshme. Ndihmon në humbjen e peshës. Sheqeri, i cili gjendet pikërisht tek mjalti, duket se i duhet trupit. Mjalti rrit ndjeshëm imunitetin dhe përmirëson metabolizmin, që është elementi i parë për rënien e shëndetshme nga pesha. Ul nivelin e yndyrnave. Mjalti nuk ka kolesterol. Përbërësit dhe vitaminat e tij kontribojnë në uljen e nivelit të kolesterolit. Forcon zemrën. Studimet kanë treguar se antioksidantët të cilët gjenden tek mjalti parandalojnë ngushtimin e arterieve dhe shanset e problemeve me zemrën do të ulen ndjeshëm. Përmirëson kujtesën. Studime të tjera kanë provuar se mjalti ka aftësinë për të luftuar stresin dhe përpasoj përmirëson ndjeshëm kujtesën. Kalciumi, i cili gjendet tek ai, përthithet shpejt edhe nga truri. Bëni një gjumë akoma edhe më të mirë. Sipas ekspertëve, sheqeri, i cili gjendet tek mjalti, rrit nivelin e insulinës në gjak, gjë e cila më pas çliron serotonin. Serotonina shndërrohet në melatonin, hormon ky i cili ndihmon në rritjen e cilësisë së gjumit. Stomak i shëndetshëm. Sipas ekspertëve, rekomandohet që një lugë mjalt të konsumohet edhe me një stomak bosh. Ky zakoni thjesht do t'ju ndihmonte të reduktonit shumë probleme me aparatin tuaj tretës. Vlerat e mjaltit për shëndetin janë të provuara shkencërisht dhe jo më kot ai njihet si ari i lëngshëm. Prej mira vitesh mjalti ka qenë zgjedhja kryesore kundër inflamacionit dhe për shërimin e organizmit. Sipas të dhënave, një nga mënyrat më efikase dhe më të thjeshta për të shfrytëzuar të mirat e mjaltit është konsumi i tij përpara gjumit. Ekspertët e mjekësisë popullore rekomandojnë një zëri ngrënien e një lugë çaji me mjalt përpara se të shtriheni për të fjetur. Mjaltin mund ta tresni dhe në çaj kamomili ose në qumësht të ngrohtë. Rënja në peshë. Nëse konsumohet në mbrëmje, mjalti ndihmon shumë në djegjen e yndyrave dhe në përmirësimin e funksioneve të mëlçisë. Duke pirë çajin me mjalt në vend të sheqerit, ju do të parandaloni shtimin në peshë dhe gjithashtu do të ulni nivelin e sheqerit në gjak dhe të triglicerideve. Studimet konfirmojnë se ngrënia e një lugë çaji me mjalt përpara gjumit e frenon urinë gjatë natës. Këstësoj mjalti ju ndihmon që të humbisni në peshë teksa jeni në gjumë.
Mjalt për një gjumë të qetë. Mjalti përmirëson cilësinë tuaj të gjumit, mungesa e të cilit mundet të shkaktojë shumë probleme shëndetësore siç janë tensioni i lartë dhe gjithashtu diabeti tipit 2, artriti, ishemia dhe sëmundjet e zemrës. Ndërkohë, nëse ju konsumoni një lugë çaji me mjalt përpara gjumit, ai do të rrisë lehtë nivelin e insulinës e cila ndihmon në çlirimin e hormonit të triptofanit. Mjalti gjithashtu ndihmon edhe në rritjen e serotoninës, një hormon i humorit të mirë. Mjalti ul rrezikun e diabetit. Një lugë çaji me mjalt ul nivelet e glukozës në gjak për një kohë shumë të shkurtër. Ndërkohë, mjaltin ju mundet që ta kombinoni edhe me pak kanellë për të mirëmbajtur këto nivele dhe ndërkohë për të parandaluar diabetin. Parandalon alergjitë. Mjalti lufton alergjitë dhe nga ana tjetër forcon imunitetin. Këto aftësi i atribohen mjaltit të vërtet dhe jo atij të pasterizuar. Mjafton një lugë çaji me mjalt çdo natë për të shmangur të gjitha alergjitë e shkaktuara nga poleni. Imuniteti. Antioksidantët tek mjalti parandalojnë sëmundjet e zemrës dhe gjithashtu forcojnë imunitetin. Nëse pini një lugë çaji me mjalt në mbrëmje, ju do të jeni plot energji dhe ndërkohë do të mbroni rrugët e frymëmarrjes nga infeksioni. Ndërkohë, ju duhet të dini se një lugë mjalt ju ndihmon edhe kundër kollës dhe mbron shëndetin e organizmit. Sipas ekspertëve, mjalti konsiderohet si një ilaç i artë i natyrës dhe kjo vlen për shumë arsye. Një nga mënyrat më të mira kur mund të përdoret është para gjumit. Shëruesit popullor europian këshillojnë të pini një gotë qumësht të ngrohtë me mjalt çdo natë para gjumit, dhe ata nuk janë të vetmit. Studiuesit dhe shëruesit meksikan këshillojnë pirjen e një gote çaj kamomili me një lugë mjalt përpara se ju të bini për të fjetur, ndërsa ata kinezë këshillojnë një lugë mjalt çdo natë. Por çfarë përfitimesh ka ngrënia e mjaltit përpara gjumit? Do të flini shumë më mirë. Mjalti e mban mëlçin tuaj të mbushur dhe sigurohet që ajo të prodhoj sasinë e duhur të glikogjenit për natën. Kur ju konsumoni mjalt përpara gjumit, nivelet e insulinës në tru rriten duke liruar kështu triptofanin në tru. Triptofani kthehet në serotonin e cila më pas formon melatonin dhe melatonina është një hormon i cili rrit imunitetin dhe njëkohësisht rindërton indet gjatë pushimit. Melatonina jo vetëm që ju ndihmon gjatë gjumit, por ju bën që ju të zgjoheni edhe më të çlodhur. Do të bini në peshë. Mjalti vepron si një karburant për mëlçinë dhe bën që ajo të prodhojë më shumë glukozë. Kur prodhohet glukoza, lajmëron trurin se nivelet e sheqerit janë të larta, gjë që e detyroi të prodhojë hormone për të djegur rrëdhjamin. Në mënyrë që kjo të arrihet sa më mirë dhe me rezultate sa më të mira, mundohuni të zëvendësoni sheqerin që konsumoni me mjalt gjatë gjithë ditës. Para gjumit, pini një gotë ujë të ngrohtë me 3 lugë çaji me mjalt. Do të ndiheni më mirë. Mjalti është gjithashtu i njohur për vetitë që ai ka për të qetësuar dhimbjet e fytit duke vepruar kështu si një ilaç për kollën. Ndërkohë, 2 lugë çaji me mjalt do t'i bëjnë shumë mirë fytit tuaj, por keni kujdes që të mos e teproni me të. Mirë po duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos të zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos i përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultohuni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona
Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato, faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.